Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi së bashku në takimin me informacionin për të njohur me zhvillimet më të fundit këtu në Euronews Albania. Arestime në Ministrinë e Shëndetësisë, sekretarie përgjithshme dhe një specialiste arrestohen për korrupsion. Gjykata e Elbasanit i lirë nga burgu ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, pjesën e mbetur të dënimit për 20 muaj do ta kryejë në shtëpi. Moneda Europiane Euro vazhdon të zhvlerësohet përballë lekut në kursin e këmbimit 1 euro po këmbet me 108.4 lek. Debatet e ashpra në kuvendin e Kosovës kurtin bron ndërhyrjen në policisë, opozita e akuzon për shkatërimin e marrëdhënieve me aleatët, ndërkohë diplomatët e SBA dhe Bashkimit Evropian vizitojnë javën e ardhshme Prishtinën dhe Beogradin. Prokuroria e posaçme SPAK ka vënë në pranga sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë dhe një specialiste në akuzën e korrupsionit. I pari që njoftoi këtë ngjarje ishte kryeministri Edi Rama, por pa specifikuar institucionin, ndërsa disa orë më pas arrestimit u konfirmuan edhe nga SPAK. Prokuroria e posaçme ka vënë në pranga sekretarin e përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë, Joana Duro. Bashkë me të, për akuzën e korrupsionit është arrestuar edhe Laureta Sheto, specialiste në Ministrinë e Shëndetësisë. Burimet e Euronews Albania bëjnë me dije se Duro është arrestuar në kushtet e flagrancës, por pa shumë detaje në lidhje me çështjen për të cilën është hetuar nga SPAK. Operacioni është drejtuar nga vet kreu i SPAK Altin Dumani, dhe në reagimin zyrtar thuhet se ende nuk është përfunduar plotësisht. Arrestimi në Ministrinë e Shëndetësisë, por pa e specifikuar konkretisht, e njoftoi i pari kryeministri Edi Rama, duke cilësuar të tmerrshëm faktin që zyrtarët e lartë kryejnë akte të tilla. Një sekretare e përgjithshme që kapet në flagrancë duke marrë lek. Si mund ndodhë ju? Natyrisht që ana e pëlqyeshme e kësaj medalje është që kapet një person i cili është i padenjë për të qëndruar në një zyrë shteti. Dhe unë uroj që të ketë sa më shumë të tilla, por ama mund të uroj që sa më shumë të tillë njerëz të bëjnë gjëra të tilla, sepse është realisht diçka e rëndë. Mbetet për të parë çështja për të cilën janë hetuar dhe arrestuar dy zyrtarët e Ministrisë së Shëndetësisë në kushtet kur akuzat ndaj këtij institucioni kanë qenë të shpeshta. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, pjesën e mbetur të dënimit për shpërdorim detyre, do ta vuajë në shtëpi. Gjykata e Elbasanit i jep dënim alternativ për shkak të gjendjes shëndetësore të bashkëshortes dhe i zyrtari lart duhet të kujdeset për fëmijët. Pasi qëndroi në qeli për rreth 1 vit e 7 muaj, ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri rifitoi lirinë e pjesëshme këtë të premte. Gjykata e Elbasanit i pranoi kërkesën për një dënim alternativ dhe pjesën e mbetur prej 1 viti e 8 muaj do ta vuajë në shtëpi. Dy ekspertime mjekoligjore kanë konkluduar se bashkëshortja e Tahirit vuan nga një sëmundje dhe ish-ministri duhet ta ndihmojë në përkujdesjen për fëmijët. Bashkëshortja e Sajmir Tahirit vuan nga një sëmundje që kur i kapin krizat, sëmundje e cila është dhe konkluzion është arritur me aktin e ekspertimit mjekoligjor, të jetë në pamundësi për të shërbyer fëmijëve. Këto 5 kushte, gjykata mbas 5 muaje sa nga momenti që është paraqitur kërkesa, i ka shqyrtuar, i ka analizuar dhe ka arritur në konkluzion se konkurrojnë në rastin konkret dhe përfundimisht u dha vendimi për të ndryshuar nga qëndrimi në burg në qëndrimin në shtëpi. Me ironi, avokati Axhia theksoi se klienti i tij jo vetëm që ka plotësuar kushtet për liri me kusht, por në burg është bullizuar nga të dënuar të tjerë. U lirua një person me precedent të theksuar kriminal dhe duke dali tha zotë Tahiri më vjen shumë keq tha dhe shumë turp që dal unë edhe rritin burg. Në vendimin e zbardhur të gjykatës, Sajmir Tahirit i lejohet edhe dalja nga shtëpia në rastet e domosdoshme për të plotësuar nevojat e familjes. Ish zyrtari i lartë u dënua me vendim të formës së prerë nga apeli i gjykatës së posaçme me 3 vite e 4 muaj për shpërdorim detyre, por SPAK ka depozituar rekurs në gjykatën e lartë, ku kërkon që Tahiri të dënohet për trafik droge dhe grup kriminal me 8 vite burgim me gjykim të shkurtuar. Ky vendim i gjykatës për ta nxjerrë nga qelia për Sajmir Tahirin është momenti i parë për të nisur kërkimin e së vërtetës. Në një reagim në rrjetet sociale, pasi falenderon ata që e kanë mbështetur gjatë këtyre viteve të fundit, ai thekson se tani e në vazhdim nuk do të kursehet për ta gjetur të drejtën me çfarë do çmimi të ketë ajo. Do vazhdoj të kërkoj drejtsinë, siç kam bërë deri më sot. Të falenderoj me zemër ty që ke besuar gjithmonë te gjithçka jam, e kam bërë unë.
Faleminderit dhe ty që ke gënyer gjithmonë, duke më kujtuar çmimin e së vërtetës. Pata mundësi të njeha pa drejtësin për balë, tani ka mundësin të kërkoj drejtësin pa kursim. Faleminderit pa mas të gjithve. Ndërkohë, lirimi i Sajmir Tahirit nga burgu sipas Sali Berishës është bërë me urdhër të kryeministrit Edi Rama. Sipas tij, nëse nuk do të ishte marrë ky vendim, Tahiri do të tregonte lidhjet e tij me krimin. Nëse Sajmir Tahiri nuk do të lirohej nga burgu, ai do të zbërthente të gjitha lidhjet e Ramës me krimin. Ky ka qenë komenti i parë që Sali Berisha i ka bërë lajmit për lirimin e ish-ministrit të brendshëm, pasi u pyet nga gazetarët në konferencën e përjavshme. Kreu i rithemelimit në PD tha se Tahiri e ka paralajmëruar një skenar të tillë edhe publikisht. U liruar nga me urdhër të Edi Ramës, me ultimatum që Tahiri i çoi Edi Ramës se është durim dita e fundit e durimit, përndryshe do zbërthej të gjitha lidhjet kriminale me bandat. Sajmir Tahiri ja dha këtë paralajmërim botrisht dhe zyrtarisht që në qoftë se unë do të ditë të mbrohem, i kini parasysh deklaratat e tij, dhe më në fund ai arriti ta mposhtë Edi Ramën. Akuzat nuk shkuan vetëm në drejtim të kundërshtarve politik, ai foli edhe për rikthimin e Lulzimbashës me takime në teren, duke mos ja kursyer sërish epitetin si peng të Edi Ramës. E keq përdor në mënyrë të pamshirë Edi Rama. Kështu që ai le të vazhdojë në atë orbit si një peng i Edi Ramës pas një loj po Edi tani e ka e drejton tau më shumë. Teksa denoncoj me video shkeljet e konstatuara më 14 maj, Berisha prezantoj edhe sloganin e ri të grupit që a i drejton, pas zgjedhje të lira nuk ka zgjidhje. Kalem në të tjera zhvillime, moneda europiane euro vazhdon të zhvlerësohet përballë lekut. Në kursin e këmbimit, për herë të parë në historikun e vet, një euro po këmbehet me 108.4 lek. Moneda evropiane po bie në rënje të lirë duke u këmbyer këtë të premte me 108.4 lek, me kursin e Bankës së Shqipërisë. Në të njëjtin trend janë edhe dollari e paundi britanik që po këmbehen në 101 dhe 126.6 lek. Është e natyrshme që me fillimin e sezonit veror të ketë luhatje në rënje të monedhave të huaja, por oferta e monedhës evropiane është tepër e lartë, duke e zhvlerësuar euron me 10% në raport me qershorin e kaluar. Me këtë tendencë, operatorët në treg thonë se rënja euros do të vazhdojë të prek rekordet të tjera për këtë vit. Përveç prurjeve valutore që besohet se do të jenë në nivelet më të larta historike, paralelisht forcimi i lekut mund të jetë ndikuar edhe nga politika shtrënguese monetare dhe fiskale, që ka ndikuar në ngadalësimin e rritjes së ofertës së monedhës vendase krahasuar me vitet e mëparshme. Kjo situatë po favorizon gjithnjë më shumë ato subjekte që kanë shpenzime në euro dhe të ardhurat në lek, ku përfshihen sidomos importuesit, qeveria shqiptare dhe huamarrësit e tjerë privat. Forcimi i lekut në teori duhet i bëjë më të lira importet dhe të japë një efekt pozitiv në nxitjen e konsumit privat. Gjithashtu, leku më i fortë ul barrën e borxhit në monedhën evropiane dhe lehtëson buxhetet nga shpenzimet për pagesën e kosteve të huave. Në nisje të sezonit turistik, pushuesit në Durrës ankohen se nuk kanë hapësira për plazhe publike. Ata akuzojnë bizneset private për zaptim, edhe pse kryebashkia Kjasako premtoi se këtë sezon 30% e sipërfaqes bregdetare do të jetë dedikuar për plazhet publike. Po jemi banor 50 vjet, mas kemi unë me ngulçatën time. Këtë pyetje e ngrem prej vitesh në çdo sezon veror qytetarët e Durrësit. Kryesisht të moshuar në nisje të sezonit, ata i shqetson zaptimi hapësirës publike, me privatin a individ që vijojnë të blokojnë vijën bregdetare. Thoni që edhe pse është plazh publik, nuk mund të pushoni me çadrat e juaja. Edhe se është plazh publik, ne nuk pushojmë. Sepse i kanë zënë, i vënë çadrat, që në qershor dhe ikin në shtator. Lënë të bëni plazh këtu ku jeni, me që këtu është plazh publik për shembull. Ju lënë? Ë, të lashe kemi ne. Të lashe me individin, ndërhyjnë ata te restoranteve. Ndërhyjnë nga 1 metro, 1 metro këtej, 1 metro andej ikën dhe ajo. Nga vëzhgimi në terren, fare pranë tabelës që identifikon hapësirën publike, janë vendosur edhe një grumbull me shezlon. Prandaj edhe për këtë sezon të bësh plazh në një hapësirë publike pritet të jetë sfidë më vete.
2 vjet kam. 2 vjet i njëti muhabet ka qenë? Po, po, blesë 2 vjet, na i hoqën çadrat, shkova për t'u larë, e kur vi unë, e kishin hequr çadrën. Sa shkova për t'u larë, imagjino. Morëm çadrën, i dalim, shkojmë atje ku djemni ke gurët atje. Sepse kë ngul kasën tuën e rri e zen. Tabela aty thot plazh publik. Kjo situat vjen një dit pasi kryebashkiake e Durrësit Emiriana Sako tha se 30% e plazheve do të jenë publike. Këtë vit, ndryshe nga viti që shkoi, raportet e sipërfaqes të plazheve do të jenë në bazë të VKM-s që nxorri qeveria shqiptare, do të jenë 70 me 30. Me grupin e punës të bashkisë dhe policisë bashkiake kemi vendosur sinjalistikat ku do të jenë plazhet publike dhe aktualisht këtu ndodhemi në një plazh publik. Do të monitorojmë gjatë gjithë kohës territorin në mënyrë që ky raport të zbatohet. Zgjidhja e këtij problemi të përvitshëm mbetet një ndër detyrat kryesore të bashkisë së qytetit, që premton për një numër turistësh më të lartë se sezoni i kaluar. Ndryshe nga çdo vit tjetër, muaj maj dhe qershor kanë shënuar rritje të rasteve të fëmijëve të prekur nga viroza testinës. Mjekët pediatër fajsojnë për këtë situatë edhe luhatit e motit. Vera ke hyrë me një fluks virozash që kanë prekur në masivitet të veçlit. Mjekët pediatër flasin për një situatë gati të pazakont në këtë periud, ku numri i vizitave në ditë të caktuara rinë deri në 30 pacient për çdo mjek në poliklinik. Temperaturën shifra shumë të larta që janë 39 deri 40, me një dominim, mund të them, të infeksioneve të rrugëve të sipërme respiratore, të problemeve të shtuara me tonsilitet purulente apo bajamet, probleme shumë me veshin, me sytë, me rinitet formave të ndryshme. Për mjekët, kjo situatë është e pazakont, duke e krahasuar atë me të njëjtën periudhë të viteve të shkuara. Kemi qenë me viroza shumë dominante, që kanë dominuar pothuajse gati 5 muaj të parë të vitit, viroza shumë rebele, shumë të vështira, me temperaturë shumë të larta. Por cilat janë shkaqet që po ndikojnë në sëmundjen e të vegjëlve? Shkollat, çerdhe dhe kopshet vazhdojnë të jenë të hapura. Mund të them koha totalisht të paqëndrueshme, me herë ftohtë, herë ngrohtë, pra një lloj diskordance e tillë në fakt ka bërë që mendoj unë që viroza të jenë thuajse në kulm në këtë periudhë. Ajo çfarë mjekët referojnë është se prej 2 muajsh nuk është izoluar asnjë rast me COVID tek fëmijët. Zona e Bradasheshit në Elbasan është stacioni i radhës për klinikën lëvizëse Sigalonika Vital Track, e cila ofron për qytetarët vizita dhe ekzaminime të shumta falas. Zona e Bradasheshit në Elbasan është stacioni i radhës për klinikën lëvizëse Sigalonika Vital Track. Për 2 ditë me radhë, 2 dhe 3 qershor, klinika dhe stafi i saj do t'ju shërbejnë klientëve që jetën, shëndetin, pronën, automjetin dhe pensionin privat ja kanë besuar numrit 1 të sigurimeve në vend. Dhe të gjithë atyre që duan të bashkojnë familjes mbi 1 milion antarëshe të Sigalonika me vizita dhe ekzaminime të shumta falas. Ky aktivitet është pjesë e politikave dhe vizionit të kompanisë më të madhe të sigurimeve në drejtim të mirëqenies së klientëve të saj dhe në emër të një shëndeti më të mirë. I pranishëm në aktivitet, themeluesi dhe CEO i Sigalonika Group Austria, Zoti Avni Pronari, u shpreh se kompania që drejton nuk synon vetëm ofrimin e produkteve më të mira për sigurimin e shëndetit, si Teleshëndet, Jet Plus apo dhe së fundmi sigurimi antitumor, por edhe edukimin e qytetarëve për më shumë vëmendje ndaj shëndetit. Mesazhi që ne duam të japim është të parandalojmë smundjet, pra me një kontroll mjekësor të vazhdueshëm dhe jo të shkojmë tek spitali atëherë kur kemi diçka, kur ndjejmë diçka. Interesi i qytetarëve ka qenë i lartë, kjo pasi Sigali është kujdesur që të gjithë të informohen dhe të kenë mundësi të kryejnë shërbimet falas. Ne kemi bërë një ftim paraprak përmes degës tonë në Elbasan. Njerëzit kanë shfaq dëshirën për të ardhur, çdo vend që kemi shkuar kërkesat kanë qenë shumë më të mëdha se sa mundësit, por ne përpiqemi që të gjithëve të shërbejmë me një kohë të zgjatur në mënyrë që kushdo që të vijë ta marrë shërbimin e dur. Ndër të tjera, doktoresha Erieta Ashiku tregoi më tepër i shërbimet që ofron kjo klinik. Ofrohen ekzaminime të shumë llojta për në kuadër të një konsulte të përgjithshme orientuese dhe diagnostifikuese në hapa, për ta kapur në hapat e parë një problem të caktuar shëndetësor. Është motoja e sotshme e mjekësisë që të parandalosh është më mirë se të kurosh. Që për vitin 2015 dhe kur u ndërtua Sigalonika Vital Track, ka bërë mbi 4500 kilometra, njësoj si të bie Shqipërisë 4 herë rreth për qark, ndërsa në muaj dhe vitet në vazhdim do të jetë edhe në zona të tjera të vendit.
Bankers Petroleum Elbenia, operatori i fushës më të madhe të naftës në vend, ishte bërë pjesë e panajirit të karierës duke ofruar 10 mundësi punësimi dhe internshipi për studentët e degëve inxhinierike. Panajiri i karierës ka çelur dyert për të dytin ditë radhazi në mjediset e Universitetit Politeknik të Tiranës. 51 kompani prezentuan përpara studentëve mundësitë e internshipit dhe ofertat e punës në sektor të ndryshëm, ndërsa vet patën mundësi të përzgjedhin dhe rekrutojnë më të mirët për bizneset e tyre. Ndër kompanitë që zgjoi interes tek studentët për praktika mësimore si dhe vende pune, ishte Bankers Petroleum Albania, operatori i fushës më të madhe të naftës në vend, Patos Marines. Bankers ka një program të dedikuar për praktikat mësimore dhe në mënyrë të vazhdueshme ofron mundësi për studentët e degëve inxhinierike. Mund të them me krenari se Bankers Petroleum Albania është një nga punëdhënësit më të mirë në Shqipëri pasi ne ofrojmë standarde të larta pune për stafin ton. Ne jemi sot këtu në këtë event si pjesë e programit ton të rekrutimit dhe praktikës që ofrojmë për studentë universiteteve të ndryshme në Tiranë, por veçanërisht për diplomën e inxhinierisë. Ne kemi shumë pozicione internshipi dhe jemi të lumtur të shohim që interesi për Bankers është shumë i lartë tek studentët. Bankers punëson çdo vit student të rinj dhe është gjithmonë në kërkim të njerëzve të talentuar që mund të zhvillojnë një karrierë të fortë në këtë kompani. Ne jemi të interesuar të njohim ambicjet e tyre akademike dhe profesionale, secili prej këtyre praktikantëve e sheh botën në një mënyrë krejtësisht të ndryshme dhe të gjithë presin një të ardhme të ndritur. Ata përqafojnë gjëra të reja, janë novator. Kur ata bashkohen me ne, kjo është sepse ata besojnë se është një vend i mirë për të punuar. Ata besojnë se do t'jenë të suksesshëm me ne dhe ne i mbështesim fuqimisht. Gjetë një takimi që CEO i Bankers zhvilloi me zëvendës rektore në Universitetit Politekniku, evidentua rëndësia e lidhjes universiteteve me tregun e punës dhe u theksua fakti që duhet të ketë bashkëpunime të vazhdueshme në këtë drejtim. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti sqaroi në kuvend qëndrimin e qeverisë së tij për situatën në veri të Kosovës dhe raportet me ndërkombëtarët, por opozita e cila ishte në të njëjtën linjë e akuzon se po cënon marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Nuk është vullnet i popullit ai. Është direktive Beogradit. Albin Kurti sqaroi para deputetëve të kuvendit të Kosovës qëndrimin e qeverisë së tij për situatën e tensionuar në veri të vendit. Për kryeministrin Kurti, shoqërimi i kryetarëve të zgjedhur në godinat e komunave me forca policore, vendimi i cili solli edhe protestat e serbëve, nuk ishte vendim politik, por domosdoshmëri për sigurinë e tyre. Po të mos ishte ashtu, ne do të kishim kryetar të komunave të cilët goditen nga ato bandat kriminale. Unë nuk mund të mbyll syt kur grupe kriminale të llojit fashist paramilitar kërsnojnë rendin kushtetues e ligjor të Republikës. Pas betimit të kryetarëve, e që pëmungon ende, është deklaratasin përputhje me procesin të cilën, por sa e përmenda, të mos pengohet puna e kryetarëve të ri deri në zgjedhjet reja. Deklarata e munguar, e shoqëruar me shqetësimet e tepruara, nuk i ka ndihmuar situatës. Megjithatë, opozita atje mban të njëjtin qëndrim, se Albin Kurti po cënon marrëdhëniet strategjike të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ti çka ke arrit është ndëshkimin e Kosovës prej Shtetit të Bashkuar të Amerikës, jo tonin. Del konkretisht thot qeveria e Amerikës nuk nimoj më për njoje, për integrim evropian. Ti kanë anulu kejt vizitat në për Amerikë për herë dytë. Që tu i ke arrit? Për herë të parë na ke pru në situatë me dalë sekretari Shtetit të Amerikës me publikisht bre me na dënu. Kur nuk ka ndodhë kjo? Sepse raporti jonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është i shajt më rëzoj. Jashtë për ndaj Kurtit ishte edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku. Kosova ende vazhdon sulmohet për këtyre bandave, e kryeministri i Kosovës është në sulm fatkeq ndaj miqve, aliatëve tonë ndërkombëtar. Po ka përfunduar dhe me dënim, sanksione e penalizim ndërkombëtar në përmasat pa para ndonjëherë më parë. Si pasojë e keq veprimeve diplomatike dhe strategjike të një njeriu vetëm, të ati që sot e mban postin e kryeministit Kosovës. Ndërsa Ramush Haradina, i kryetari i ardhmërisë Kosovës, kërkoi shkarkimin e qeverisë së kryeministrit Kurti me një mocion mosbesimi ndaj tij. Një intervistë të dhënë për BBC, kryeministri Edi Rama i konsideroi të gabuara vendprimet e homologut të tij Albin Kurti në veri të Kosovës. Rama shtoi se Serbisë duhet t'i jepet asociacioni i komunave me shumicë serbe dhe ajo të përgjigjet me njohjen e Kosovës.
I'm sorry to say. Më vjen keq ta them, por ky nuk është pozicion servili, por jam i bindur se Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë të drejtë dhe Albania është tërësisht i gabuar, sepse ata nuk po përpiqen të kënaqin Serbinë, por ta çojnë Kosovën në një tjetër nivel, që do të thotë një shtet që njihet nga të gjithë, që mund të ulet në OKB dhe çdo institucion tjetër. A state that can sit in the United Nations and in many other institutions, there's no way to deny it, but on the other hand, it's also true. Tani është koha për paqe, për normalizim, për të pranuar për t'i dhënë Serbisë atë që i takon me marrëveshje, pra asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe të drejtën që kisha ortodokse serbe të ketë aktivitetin e saj në Kosovë dhe që Serbia të pranojë se Kosova nuk e ka më dhe të pranojë njëjën reciproke. Accept the mutual recognition. Në Maqedoninë e Veriut ka nisur ndërtimi i korridorit 8 që do të bëjë të mundur lidhjen e vendit me portin e Durrësit në Shqipëri. Në Maqedoninë e Veriut filluan zyrtarisht punimet në terren për korridorin 8 dhe atë 10D. Zyrtarët e lartë qytetërorë inspektuan punimet dhe siguruan se pas 5 vitesh qytetarët do të shohin përfitimet e një autostrade lisë që do të sjellë përfitime ekonomike. Filloj me hulumtimet geomekanike të përbërjes së tokës. Njëkohësisht fillojmë edhe me projektimin dhe mobilizimin e të gjitha kompanive për ndërtimin e autostradës. Të gjithë qytetarët do të kenë mundësi që nga 1 janari 2028 të udhëtojnë në korridorin 8. Zëvendës kryeministri dhe koordinatori për ndërtimin e autostradave Artan Grubi tregoi detajet nga projekti. Tani ku jemi do të ndërtohet një rrugë anësore në autostrad, autostrada ekzistuese Gostivar-Tetov, do të rënohet dhe do të ndërtohet autostrada e re me tri korsi në një drejtim dhe po aq në drejtimin tjetër, do të ketë një rrugë anësore për të lidhur fshatrat, do të ketë mbikalime, do të ketë edhe nënkalime. Projekti kushton 1.3 miliard euro dhe përfshin ndërtimin e gjithsej 110 kilometrave autostrad. Për qeverinë, ky është projekt historik më i madhi në historinë e vendit, ndërsa opozita maqedonase ka dyshime për korrupsion. Me korridorin 8 do të bëhet lidhja me portin e Durrësit dhe me korridorin 10D me portin e Burgasit të Bullgarisë. Deri më tani Maqedonia e Veriut ka patur qasje vetëm në portin e Selanikut. Ky projekt pritet të hapë 8000 vende të reja pune, investime të reja prej 1.3 miliard eurosh dhe rritje nominale të prodhimit vendor bruto prej 2% në vit në 5 vitet e ardhshme.